Ne me ikëm, kur e ka xhaxhai për të ardhur? Ah, do takoheni para se t'ikni. Jo, me jo, nuk dua të më dërgosh gjë, ç'të më dërgosh edhe ti tani. Unë i mora kur ika para një muaji. E po mirë, kur këmbëngul, po një gjë të voçkële. Shiko të keqen motra. Ato xhypin e zi që bleve, dal t'i shënojnë çikë se harrohen. Po po atë xhypin e zi, bjema mua se ty nuk të shkon shumë, se je shumë e dobët ti dhe nuk e mbush. Po. Ato takat, po po, ato çizmet me tak të lartë. Çe do ti atje se atje bie shi e rrëshket e bën edhe thyen kokën. Po dërgomi mua dhe ato takat. Atë çantën e bardhë, ku ta veshësh atë çantën e bardhë atje? Një herë borë, një herë shi, një herë llucë, një herë mavri, se gatuhet kot. Po këto me gjëra. Po pse shumë janë këto vetë më the do të dërgoj ndonjë gjë me xhaxhain. E dërgoj ç'të të dojë qejfi pastaj. Të ta ndreq unë kur të vish edhe ti të afrohesh po he. Se unë kur erdha në Angli erdha me duar plot. Jo me jo, nuk është se më ngeli qejfi, dërgoj ç'të duash.